edhe pse fluksi automjeteve televizion në rrugët e qarkut të Lezhës është shumë i lartë, gjatë muajit të fundit ka patur një rënje të numrit të aksidenteve. Ky fakt bëhet i ditur nga shefi qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë në Lezhë, Altin Mena, sipas së cilit pesëmujori i parë i këtij viti ka qenë problematik për sa i përket aksidenteve. Numri i aksidenteve gjatë muajit të fundit është në rënje shumë, nuk është ishte në rritje pesëmujori i pari i këtij viti, por në krahasim me vitin që shkoi, për shkak se ishte pandemia dhe njerëzit ishin mbyllur, ishte kufizimi, kishte kufizim të lëvizjes drejtuese të mjeteve apo të mjeteve, dhe për shkak kjo është ajo pjesë që statistikat dalin me një rritje të numrit aksidenteve. Por muajt e fundit, për shembull qarku i Lezhës nuk ka asnjë aksident me pasojë vdekjen, dy muajt e fundit. Stina verës dhe sezoni turistik po shoqërohen me një fluks i arzakonshëm mjetësh në rrugët e qarkut të Lezhës, duke sjell trafik të rënduar e shpeshherë dhe bllokim total të qarkullimit. Segmentet me problematike janë superstrada nga Baldreni në Milot dhe rruga e Shëngjinit.